Delegacioni i Parlamentit Evropian u bëri thirrje autoriteteve shqiptare të thellojnë luftën kundër korrupsionit dhe të vazhdojnë dialogun politik në kuadër të procesit të integrimit evropian të Shqipërisë. Shqipëria pret të marrë së shpejti statusin e vendit kandidat, por siç theksoi kryetari i delegacionit të Parlamentit Evropian për Ballkanin, Eduard Kukan, Shqipëria duhet të tregojë rezultate konkrete kundër korrupsionit. Këto komente u bën në përfundim të një takimi dytitor të deputetëve evropian me homologët e tyre shqiptar. Nga Tirana njofton korrespondenti ynë Iliriana Golli. Komiteti i Përbashkët Parlamentar për Marrëdhëniet e Bashkimit Evropian me Shqipërinë mbylli sot punime dytitore në Tiranë me një deklaratë ku kërkohet me forcë vazhdimi i luftës kundër korrupsionit dhe vazhdimi i dialogut frytshëm politik mes partive kryesore. Kryetari i delegacionit të Parlamentit Evropian për vendet e Ballkanit, Eduard Kukan, tha se në 12 të mëparshme antarët shqiptar nuk kanë dakord për një deklaratë të tillë të përbashkët. We think it is very important next step on its way to Europe. Ne nga Parlamenti Evropian, tha zoti Kukan, mendojmë se hapi tjetër i rëndësishëm në rrugën e Shqipërisë drejt Evropës dhe një ndihmës shumë e madhe në të ardhmen evropiane është që Shqipëria të vazhdojë luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, duke përfshirë këtu zyrtarizimin e provave të besueshme në këtë luftë. Organized crime and corruption, including the forming of a credible track record. Këshilli i Evropës, tha zoti Kukan, merr në dhjetor një vendim të rëndësishëm për Shqipërinë sipas rekomandimit të Komisionit Evropian. Parlamenti Evropian i mbështet këto rekomandime duke përfshirë edhe nevojën që dialogu politik të gjallërohet dhe të sjellë sa më shpesh marrëveshje me mirëkuptim në të mirë të vendit, tha ai. Sipas tij, disa vende janë skeptike për kandidaturën e Shqipërisë, por ato janë miq të Shqipërisë dhe duan që Tirana të përparojë me detyrat e veta dhe duan të binden duke parë bashkëpunimin mes partive shqiptare të përmirësuar vërtet. Kjo është një periudhë shumë e rëndësishme për Shqipërinë, tha zoti Kukan, së bashku me ambicet e saj evropiane. Evropa do që Shqipëria të shohë përpara. Ndërsa përfaqësuesi i Partisë Socialiste, Tauland Balla, tha se Shqipëria u angazhua të përmirësojë ligjet kundër mafias dhe konfiskimin e pasurive kriminale, si dhe në luftën kundër korrupsionit me raste konkrete. Nënvizuam progresin, por kërkuam më shumë rezultate konkrete në reformën në gjyqësor, me qëllim forcimin e pavarësisë, besueshmërisë, pavarësisë dhe eficiencës të këtij sistemi që është shumë i rëndësishëm në kuadër të procesit të krimit evropian. Ndërsa përfaqësuesi i Partisë Demokratike të opozitës Aldo Bumçi tha se opozita ngriti në këtë takim të përbashkët shqetësimet e veta lidhur me hapat e parë të qeverisë socialiste. Sipas tij, Shqipëria e meriton plotësisht statusin e vendit kandidat, ndërsa qeveria Rama nuk po respekton shtetin e së drejtës dhe institucionet e pavarura, tha ai, dhe si shqetësim tjetër u ngritet edhe qëndrueshmëria ekonomike e vendit. Shqiptarët meritojnë plotësisht marrjen e statusit dhe për të shërbyer këtij qëllimi. Ne u tërhoqëm nga pika shumë të rëndësishme të rezolutës për të dhënë një mesazh që ne jemi taft kalojmë një rezolutë përbashkët dhe në takimin e Këshillit të Ministrave në dhjetor të mos kishte lajmi siç ka ndodhur vitet e kaluara që ne ishim të paaft për të pasur një rezolutë përbashkët. Komiteti i Përbashkët Parlamentar për Marrëdhëniet mes Bashkimit Evropian dhe Shqipërisë, dy takime të mëparshme, nuk arriti të nxjerrë deklaratë të përbashkët. Komisioni Evropian rekomandoi në raportin e progresit që Shqipëria të marrë statusin e vendit kandidat, duke vazhduar të luftojë korrupsionin dhe krimin organizuar. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.